Tash. Xheloza, xheloza, hajt, hajt. Xheloza, xheloza. Xheloza, tash. Mirë mëngjesi Donjeta. Mirë mëngjesi Edi. Mujt. Po, A ki te. flajt mirë? Kom flajt mirë, A jam je qu kënaq. mirë? Jam qu mirë. Që shpendihesh me flokë në gjyrosne? Shumë mirë, zë shkone. Ze shkane, moj ze shkane, mja i... Aja konga qështë. Ku e patëm bërim rracin kështu, që më thot, Astrit Hoxha, mirë mëngjesi i madhi Brukselit. Mirë mëngjes, bërim rraci. Donjetë qysh jeni? Mirë Edi. A jeni mirë ajo pjesa anë kinematografike? Mirë jena krejt edhe anej. Ju a jeni mirë kënej? Na mas mirë në botë. Çka A ma mirë këtu atje? Ah, ma mirë këtu edhe qaty. Këtu e atje. Këtu e atje. Çka ndodhi këtë javë që e lam mrapa? A shkoj mirë prej Mirë tajtës shkoj. deri sot deri? Deri sot tajtën mirë shumë, si gjithmonë. Filmat Filmat që u janë shfaqën, shfaq. po, a pat Po publik? ka pas interesim. Si Sano i gjithmonë. shkon që i ka marrë biletat. Sano. Që Sano, që të Donjeta Sano. Sano erdha une. Mirë mëngjesi Sano. Sano do më thonë si të vjen ti mu më harron krejt. Po thot Sabrini cili është qyteti më i bukur shqiptar? Cili është, sipas teje? S'pe di bra, krejt janë të bukur. Cili është sipas teje? Gjirokastra sipas meje. Tani. Më pëlqen shumë edhe Bukur Berati. është. Mashallah po thot sa bukur, FLM shumë nga Donjeta, po thot Sano. Për gjo. Sano, ko me ta nalë radion, desë të Donjeta, s'ko me Jo, të jo, nalë. Sano e gora o ka bën. Lexoja po thot DJ Pidani, Cani, po thot lexoja DJ Pidani taj Maliat, nashta me spekfillet. Shka më thani ma mirë lexu Po, me një. ta shto dy e Malia, njëna është e jotja, njëna e emja. Hajde. Zgjedhë cilën dush. Sa me gjelbër. Aj prej të zot. Hajde. Hajde. Jo, unë ta lexoj ty ti mu. Hajde. Hajde. U bo. Ha. E jotja që kjo. Sa të gata pas këti. Për një ma, jeta të mëson dashurinë. Po. Përvoja të mëson kë të duash, vështirësitë të mësojnë kush të do. Shumë e mirë më pas ka ra mu. Ta Edhe një herë, jeta Po. ta mëson dashurinë. Po. Përvoja ta mëson kënd mi dosh ti. Pan mi dosht. E une. vështirësitë të mësojnë kush don ty. Kush më dan mu? Aj prej të zot, sa në Mira don, tuja. sa në don, pa vështirësi hiq. Ty e ditë ka ra. Hapni vesh të sytë katër, nale qitë muzikë. Vëmendje. Personi i parë që të Bum, vjen bum. në mendje, sa Bum, bum. zgjohesh në mëngjes, Bum, bum. është arsyeja e vërtetë e lumturisë ose e dhimbjes tënde. Bum bum, Personi i parë që ty të vjen në mendje, si qona më mëngjes. si të çohesh në mëngjes. Bum bum. Prej të Kush zot. është? Kush ka më konë tjetër? Familja eme, grye eme, Patjetër. fëmijët e mi. Prej të zot me të mira tuja. Do njetë shka kemi të reja këtë javë. Këtë javë kemi premier të re, si gjithmonë. Këtë Aj, javë pritës. e kemi filmin Final Destination 6. Aj. i A ki po i pa, mirë. na joni, I krejt se i në kom kohën pa. 5 ma Krejt i kom përpara, pa. tash është gjashi. Atëherë, veç po foli pak shkurt edhe po e qesim trailerin e këtij filmit. Ky film bëhet fjalë për vdekjet e rastësishme. Mhm. Edhe ma përpara, ka, në episode do më thonë më përpara, vdekjet kanë ndodhur më shumë në shoqëri, në shkolla, kurse në këtë episod, do më thonë në Final Destination 6, vdekjet ndodhin në familje. A, mrena familjes tash. po, një njeri mundet mi parashiku këtë vdekje, edhe në këtë rast është gjyshja kësaj familjes, edhe i lajmëron që vdekja ka ardhur në familjen tonë, edhe kur vjen vdekja, nuk i kam ik, Ja, ja, shel dyrë. i, nuk i Po kam ma ik. keq më vish vdekje. Aj bre. E këto vdekje ndodhin që me rast pakujdesisë, Mhm. që ndodhin edhe në jetën tonë të përditshme, që i bojmë sanet ka herë pa i mënu, Po. nuk kujdesem çaq sa duhet. Edhe është një film tepër i mirë, tepër. Ata që i kanë pa ato episodet më herët, edhe ky duhet patjetër mu pa, mu shiku edhe është shumë shumë i mirë. Po Qështo, qesim, qështo, mi ndërlidh pak me këtë film, shkon, i vje vakti një grus, një plakës me vdek edhe shkon, m'ja marrë shpirtin Angeli i shpirtrave, po. edhe ajo e merr vesh, veshet si fëmi, i merr do smoka në dorë, shëpi han, dhe me i thot ai ku je? I thot që po moka. Po tani ai moka të dhe hajde shkojmë papa. Ta shohim këtë trailer Tash po filmit. shikojmë trailerin. Ew, Një film ew, ew, perfekt, prete apo ideja zot pëlqej, me të mira traileri. tuja. Shumë, shumë, Shumë shumë është film i mirë. Duhet pa tjetër mi po. Ata qesim edhe programin javor. Pa tjetër. E kjo premier do të shfaqet gjatë kësaj javes 4 herë. Do shfaqet sot si premier në ora 20. Do shfaqet me datën 17 maj në ora 18, me datën 18 maj në ora 20 dhe me datën 21 maj në ora 20. Pra, gjatë kësaj jave mujnë mi shiku filmin këtë premierin e re 4 herë në javë. Filmat Minecraft që është më i kërkuari, po shfaqet ende, vazhdojnë prapë të shfaqet, shumë interesim të madh. Do shfaqet edhe ky 4 herë brenda kësaj javes. Do shfaqet sot në ora 18, me datën 17 maj ose të shtunën në ora 13, me datën 18 maj në ora 16 dhe me datën 20 maj në ora 18. Kemi edhe filma tjerë që po shfaqen, mundi mi shiku aty. Edhe në rrjetet tona sociale, çdo të mërkurën pas dite ose çdo të enjte del orari javor i ri. Edhe javën e kalune. E ç'kjo? Po, për çto kesh të fol. Ah. Javën e kalune pak e përmenda Stitch's Night. Po. Është filmi për fëmijë Lilo dhe Stitch. Po. E kena një premier, do me thonë është me datën 23 maj në ora 18:30. Por kemi shumë festat natë. Nga ora 17:30 e kemi një event ku kemi maskota, face painting, muzikë dhe shumë, shumë, shumë shpërblime për ju fëmijë të dashur. 23 maj bje ditë premte. Ditë premte. Në ora 18:30 është filmi, shfaqja e filmit, nga ora 17:30 ose 5 e gjys, është fillon eventi me shumë, shumë shpërblime, një fest shumë e madhe. Edi, a ti tregoj çfarë shpërblime kemi? Po. Atër kemi shumë shpërblime, si që thash, mund t'i shikoni, edhe unë po i them. I kemi 5 nga një bilet nga Kino Hyri e Hana për ju fëmijë. Për cilin dojmë film, a? Po. Po. I kemi dy vouchera me hyrje falas për 2 javë në Fantasyland tek lodrat në Center Mall. Qysh për 2 javë, për 14 dita? Po, për 14 14 ditë, ditë. mujnë me hi gratis fëmijët, që i bjen kjo është problem. I kemi 3 arusha Stitch të filmit nga Nërtili. I kemi një set fotografik nga Blend Roka. Wow. Wow. E kemi një set me rroba të Stitchit nga Kids Shop Melissa. Wow. Wow. Një dhuratë për fëmijë nga libraria Nobeli. Wow. Një dhuratë për fëmijë nga libraria Tomori. Wow. Edhe një kontroll dental nga Nom Dental Studio. Wow. Shpërblime shumë, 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 shumë për ju fëmijë të dashur. Andaj mos mungoni se ka fest shumë të madhe shpërblime edhe një film që duhet patjetër mi shiku dhe s'duhet mi humb. Kështu që edhe unë pas na më vesh si fëmijë me Edhe moka, ti, Edi. me moka në dorë, edhe me shku me Edhe te shpërbliteni fëmijë shpërblim. deri gjithçysh me marr pjesë, edhe më bë pjesë e lojës shpërblise edhe mi pa këtë film super të mirë. Pa tjetër, do njet, edhe Sano po thotë kështu. Jo Edi, sa mirë po dokesh edhe vet, po me Donjeta e zbukuron studion, ti nuk je fanatik kush ka e bukuroshët tona, ka Zotin për mi, e na rujt Donjetën dhe femrat e tjera Zotit, po thotë se janë sinqerta dhe duan vatanin e vet e njerëzit tonë, si Edi keq, pa keq kuptime, ju dua, ju respektoj dhe ju pafsha me përkraje dhe më të madhe për Edin e keq, për gjithë televizion syrin, po që keni, Shumë faleminderit, Puq është për Sano. pa keq kuptime, normalisht. Sano, edhe do të duna me bo një bebe për të na këto dhurata e kom mesën, po ajo është 12 vjeçe. E, po rritet mesa, ta bën një bebe, ta mën ti, mu kujdes, mu knaq, Sano, mu knaq krejt, mu shkri krejt. Le të vjen edhe mbesa jote, le ta shikon filmin edhe le të bëhet pjesë e lojës shpërblise. Mundet më kon njëra ndër fitueset e shpërblimeve. Sabrin Isaj, po thotë Shkodra Gjakova, edhe thot bravo vajz. Sabrini po thot bravo vajz. Ah, Faleminderit përshëndetje, Sabrinin. shumë, shumë faleminderit. E, që ashtu pro. Kjo është Donjeta zakonisht vjen me Vi me pyetje, Me vi me pyetje, me bileta. dhurata. Hermes, Birkin, Bottega Veneto, Louis Vuitton. Louis Vuitton nga sala. E, a do më jap një Pe, bilet du sot? mi jap dy bileta për telefonuesin e parë që na thirr, Edi. Po s'pi bëj pyetje shumë i lodh, shikues të Veç me let na dhe tot, veç let na thirrë dhe i fiton dy bileta. Do më thonë, kur ma letë se mi fitu dy bileta nuk e keni pas. Kur, Veç kur, thirrni, edhe, Edhe fitoni. Mirë mëngjes, mirë mëngjes, kap biletën, fap, fap, edhe hec, s'ki shka A pret po aty. çfarë premiere mirë është, ja vlen patjetër mi po. E, për më hidhet edhe një, edhe mirë shu edhe një trailer të Lilos. Shumë e Hajde, mirë. okej. Si e pa të emrin? Lilo and Stitch. Shumë, shumë është film i mirë dhe kë për fëmijë. We have apprehended a dangerous experiment. Where is he? He escaped. He is trying to find the police cruisers. He took the red one. What hideous planet is caught in your crosshairs? Shooting star! I wish for a friend. Like a best friend. What the hell? He's so cute and fluffy. He is your responsibility. Got it. We promise. Yeah. Get down from there! Look like an angel. No. Control him. Hey, what are you doing? No. Dogs on the table. You sure that's a dog? Yeah. Ruff. Ew. We are not keeping this thing. Ohana means family. Family means nobody gets left behind. Or forgotten. I Stitch that. Sometimes family isn't perfect. That doesn't mean they aren't good. That was close. Ema, përshëndetje! Alo? Ema? Na lja zonin e televizionit ose radios? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Mirë, faleminderit jo. Si po kaloni? Faleminderit edhe na mirë. Mirë, Nga mirë. vjen? Nga Gjakova. Okej. A na viziton neve si kinema? Po. A të pëlqejnë Po. filmat që na i shfaqim? Po herën e fundit ka qenë një djalë ka po filmin e Spider-Manit. Apo? Ah, shumë mirë. Shumë, shumë mirë. Okej, do me thënë edhe këtë javë mund është mi pru, javën tjetër, fale, mund është mi pru djalin mi pa filmin Lilo dhe Stitch. Besoj na përcjell edhe po që kena shumë dhurata dhe shumë shpërblime. Po. Po, Okej. kështu e përcjell. Po. A të pëlqejnë filmat horror edhe mister ty? Po. Ani, a je interesu në mi pa këtë premierën e kësaj jave, Final Destination 6? Po. Okej. Për qatë premierën që folëm pak më herët. Pak ma herët, premierën e parë që folëm, që është këtë javë. Po. Ani, pra do me thënë ti ki fitu dy bileta të kësaj premierës, mund është marrë mi marrë në kinema, edhe marrë mi pa filmin. Katër herë shfaqet Faleminderit brenda shumë. kësaj jave. Cilën dush datë Ema, mund Që është me qysh ardhë me pa. përshtatet edhe filmin. vjen e Që shikon. tregoj edhe një herë datat. A ti tregoj edhe një herë? Po. Me 15 mundet. maj, do me thënë sunte, është në ora 20 si premier. Po. Me datën 17 Po. maj në ora 18. Shtune. Shtunen, edhe dilen është në ora 20, edhe të mërkurën me 21 maj në ora 20. Do me thonë 4 herë. Cila do që të përshtatesh, mund është marrë edhe mi po. Okej, në rregull. Faleminderit shumë për Tong ju. Ema, faleminderit shumë, tong tong. Kalofshit mirë, tong Ditën tong. e mirë. Alo mirë. Dhe, shka po ndodh tash? Shka po ndodh tash? Donjeta, a ki mobileta? Dy. Dy. Boll e di. Boll, o kry. Na met që kë filmi Final Destination i kom pa ato sezonet të mahershme edhe kanë qenë shumë të mira. Po që kjo koka super. Shumë e mirë, shumë, shumë, edhe unë duna gjithçysh Super mi po. punë koka. Edhe a ku do mi Shumë pa film sonte interesant. këta Eurovisionin, a je me Shkodrën elektronike? Po, A do- pa tjetër. A ta merr mendja se a fiton nive ajo? çfarë- Po, inshallah. Shpresojmë. Çfarë këngë super e mirë. Super këngë e mirë, Shumë, edhe shumë, është shumë. shumë e rëndësishme që është prej 10 vendeve që kanë shkuar në finale, është e, E e dyta. para, e dyta në fakt, e dyta po. E dyta. Viber? Ha? Um, aman që ashtu? U kanon. Ah. E veç pak se e pas kem pas një thirrje. Okej. A jo. Nejse s'po më del mu këtu, nuk e di. Edhe një video na pas ka dërgu të Shqipërisë, që çfarë qeni i bukur. Enda cak i lëndun. Në një fushat, që të Edi Rama ku ka shku qeni, që? E marame ku i ke shokët? Edi, unë javën tjetër nuk jam. Për që ata Mos. fola për Lilo Stitch këtë javë, Se ku do jesh javën tjetër ti? tek motra në Belgjik. Oh, pi Belgjikës kemi na thirrë me video. Kismet. E, okay. Veç ku ta shohim javën tjetër, do njetën në Radio Gjakova. Mirëmëngjes nga Radio Gjakova. Edi, premierat i prezantova, biletat i dhurova. Je ka do me na lon, ha? Jam ka du më lon. Pola i bën krejt kinemas, Pola i bën krejt dhe mirëmëngjes na thot Bani dhe Mili nga autoshkolla Mili. Mirëmëngjes Bani, mirëmëngjes Mili. E, do njetë, faleminderit shumë që ishe. Faleminderit shumë Edi. Edhe kismet javën tjetër për Belgjikës me video call. Shpresojmë që mundemi.